ambicia për volumin tregtar është të shkojë mbi 1 miliard. Nëse volumi tregtar nuk mund të shkojë mbi 1 miliard, ne ende nuk jemi aty ku duhet. Por ama, e kishim volumin tregtar pak më shumë se sa çmimi i këpucëve të Cristiano Ronaldos. Tani jemi mbi Cristiano Ronaldo në pak. Duhet të shkojmë ke gjithë Manchester United-i.